Everything's fine? You've got it? Yeah? Okay. So, we will have a look now at the next chapter. We will talk about disconnection of electric vehicles. So I prepared a little documentation about the certified steps for disconnect the car. I saw you already find some documents about this and put the documents on the FTP. So you are a little bit in the progress what we are talking about. So first of all, as you've already have seen, Florian, the guy in the orange dress, don't touch orange. He's a good friend of mine from Tirana, drives with a Nissan Leaf with an electric car. So we will have some special benefit later for you, but we talk about this later, just to introduce you to Florian. So, okay, so let's start. We were talking about the Nissan Leaf from 2015-2016. Okay, thank you so far. So we all had the information that we were talking about disconnection. So you took some documents, me, I took some documents as well. And now we will have a specific look to the procedure how to disconnect, especially this car. So, first step, when we are talking about specified procedures for special cars, we always have to look at the manufacturer's instructions. So this is the first step that has to be done always, that's a must. The second thing we are going to do, if we want to start, we bring the vehicle to the workshop and of course we activate the parking brake. Otherwise, if there's no possibility for parking brake, we have to block the wheels that the car can't move. Because we already learned if the wheels are turning, the engine may work as a generator. So the next thing we are going to do, we are going to mark the vehicle as an electric vehicle. So we have some special signs to put on the car that everybody who is working in the workshop or who is coming to the workshop sees from the first point of view that this is an electric vehicle. So next thing we are going to do, we are going to block off the area around the vehicle that no unauthorized access can be done. Tjetër punë që do bëjmë është të rrethojmë ose të bllokojmë zonën rreth e qartë makinës, në mënyrë që mos lejohet hyrja personave të paautorizuar
të pjesën ku do të ato mjetë. So for example, we can do it this way. Zonë krimi. Po, zonë krimi. Pjesë krem zonë. Pra, si për të vetë në këtë formë, pra që shkëndosur me shërit. So next step to do, we are going to remove the ignition key and restore this ignition key safely locked. Hapi tjetër, heqim qelsin e ndezjes së makinës dhe ruajmë diku në vend të sigurt. In further times, in later times, we could take the key into the box where we have our tools and we can lock the box. Pra, kohë moderne, zakonisht e marrin qelsin, vendosin tek vendi ku vendosin qelsat e punës dhe mbyllen ato me qelës. Pra, blokojmë totalisht mundësinë e kontaktit me qelsin. Nowadays, we often work with keyless systems to energize the car. Dhe kohë sotme, meqenëse punojnë me sisteme të ndezjes makinave pa qelës. So nowadays, we are using a special box which we find here. May you give it to me? Sot, meqenëse punojnë me makine për pa qelës, përdojnë një kuti e veçantë për ruajtjen e qelsave. So this is a special box. Only the responsible guy from the workshop has the key for this box. Dhe vetëm një person është autorizuar në punishtë ka të drejtë të përdorë të makinë, të kuti. And this box is of course not located nearby the car. There must be a wall behind the car and the box. Dhe kjo kuti asnjëherë nuk do të pranë automjetit, gjithmonë do të jetë një mur ndërmjet kutisë dhe automjetit. So for example, if we are going to locate the car over there in this room, the box might be here at this edge. Pra në kjo se makina për shkakun e kjo pjesa në majtë të dhomës, kutia do të jetë pjesë të fshehur pas mundit. Okay, so next step to do, we are going to disconnect the 12-volt battery minus pole. Here we see the picture. Atëherë, hapi tjetër heqim minusin tek bateria 12 volt dhe sigurojmë polin. We have to secure the pole as well, that this pole cannot come back to the battery. Dhe do sigurojmë polin në mënyrë të tillë që mos të ketë kontakt për të rikthyer energjinë baterie. So means we put it by side and that's fine. Që thjesht mund ta lëmë në një anë, sa spostoj në një anë, që mos ketë kontakt. So, question? Janë ku janë veçanta. Janë kapuç kanë. There are some special flaps or caps that they put on the battery. Yeah, we can. That's good. Yeah, we can do. If we have the caps, we can use them, of course. But we can also take some kind of a strip to put it at the side and block it. So the next procedure we are going to do, we are going to check the gloves. So we have a special equipment that we can press some air into the gloves. And if the gloves are okay and there's no breeze, we feel no breeze from the gloves, so we know that the gloves are all right. And we do this always, this procedure. Always. So next time we are going to put on the gloves after checking if they are all right. Hapi tjetër është që të vendosen dorezat që janë ato elektrike që pande herë para një javë. So the next thing we are going to do, first we need some information where we find the so-called disconnect plug. Atëherë së pari do të gjejmë gjithashtu një lloj informacioni se ku mund të gjehet kjo priza e shkëputjes, ose çështja që bëhet shkëputja. So we have different kind of disconnection plugs. We might have a plug like this. Dhe ka priza të ndryshme shkëputje në forma të ndryshme. Një mund të jetë me këtë model. In other cars we have only a switch to move. Në vend makina të tjera nuk kemi prizë, por kemi çelës që lëviz çelësin. So it depends on the car, especially when we're talking about the Nissan Leaf. We have this kind of disconnection plug. Dhe kjo varet nga makina që përdore, që në cilën po punohet. Në këtë rast, Nissan Leaf ka të prizën e veçantë për shkëputje. So again, this disconnect plug we have to secure and lock away. We can do this as well. For example, in this case. Të njëjta gjë duhet bërë me këtë prizën e shkëputjes, duhet lënë ruajtur në vend të sigurt në një. Or we can put it in the box where the key is located as well. Ose mund ta vendosim në një vend që ndodhet edhe çelësi. Kjo do të jetë. So we already talked about the capacitors.
Sigur se folëm para një javë, ne folëm për kondensatorët, dhe të ratë kondensatorët do të lënë 10 minuta që të shkarkojnë. And we already know that the capacitors need some time to discharge. Pra sikur se dini, kondensatorët kanë nevojë për një farë kohë që të shkarkojnë energjinë akumuluar. So this time it might be time to take a coffee, for example. Që të kohë mund bërë një punë tjetër ose të thjesht pini kafe. Anyway, we have to wait about 10 minutes, something like Se that. dëshë tjetër do të presim një 10 minutë gjithë në bësh shkarkimin e energjisë. Depends on the capacitors, depends on the cars, and again, we will have a look at the manufacturer's instructions. Dhe çdo gjë varet nga kondensatorët, nga lloji makinës, por me të gjitha do varet edhe nga instruksionet që kanë prodhues të makinave. So the next thing we are going to do, we are going to check our instruments. Së parë, hapi tjetër është kontrollojmë instrumentin tonë që është duspon. So I have two of them. Kam dy prej tyre. We'll have a look inside. This instrument called duspol. Ky instrument që është duspon, You can open it if you want ta to. hapim ta shikoni. You find inside an instrument like this. Do gjeni brenda një instrument si puna këtu, të kuqit. Yes, Holland already has it, yeah. Okay, Christy as well. Ta lajë ka pjesën, ta shoh edhe tjerë, s'është problem. So how this instrument exactly we are going to use, I will show you when we have a car here to show. Atëherë, se si të përdoret ky instrument e makina do ta tregoj për kinën se kinën këtu. So because why are we doing this? We first have to know that this instrument where we want to do the measurement, if the high voltage is deactivated, we have to know that the instrument is working quite well. Pra, përpara se të filloni të punoni në makinë, për të vërtetuar që makina ka tensionin e shkutur apo jo, do të provoni nëse ky instrument funksionon. So to check if the instrument is working quite well, we can use it at the normal 12-volt battery at the car. Për ta provuar nëse ky instrument punon në rregull, do ta provojmë tek bateria 12 volt që ka vetë makina. And then we can have a look if it's really 12 volt. Dhe shikoni të dhëna që ka, nëse deklaron që ka 12 volt apo jo. So this is the first thing we have to do. After this, we are going to do the measurement at the orange cables. Pastaj bëhet marrja tek kabllot portokalli. The plus against the minus. Dhe shqyrtosin tek plusit edhe te minusit. Wilson, what do you expect? How many voltage do we have there? After disconnection? Tension do kemi pas shkutjes? 0. Hopefully 0. Yeah. Që është perception. So it could happen also that it's not 0, so maybe you have a problem. That's it. That's it. Yeah. But normally, if everything is working in the right way, Teorikisht nëse çdo gjë është në përgjithësi duar, pra and when we are on track, atëherë këtu do të jetë 0. then we will have a 0. Okay. What are we going to do? Yeah, you can use it at this way. Po mund ta provoni edhe tek këndisa normale për ta bërë matje. So, do you want to check the instrument at the AC pole? Atëherë mund ta provosh instrumentin tek polet e rrymës masë? AC, atë. Rrymës sa kanë aty? No. You have to, we are going to do a measurement at DC, so we, of course, have to test this instrument at DC. That's why we are testing this instrument at a 12-volt battery from the car. Atëherë, nëse ne do bëjmë matje të rrymës së vazhduar, atëherë testimi do ta bëjmë tek bateria e makinës, që ka kohë të vazhduar, s'mund ta bëjmë tek rrymë alternative. Because it's a different method of measuring the AC or measuring DC. Pasi ndryshon metodologjia e matjes së energjisë si në të vazhduar në atë alternative. Yeah. And not DC, yeah? Okay, so normally we check it at the car. Yeah, okay. So what we are doing next, the next step will be, Atëherë kush është hapi tjetër? we do the measurement from the plus pole, from the high voltage battery, against the carrosserie body. Atëherë pastaj bëhet hapi tjetër është marrja që bëhet nga plusit kundrejt karroserisë së makinës. And again, we accept that we have hopefully 0 volt. Dhe shpresojmë që edhe këtu të kemi përsëri 0. Then we do the measurement from minus against the carrosserie body.
Përsëri përmatje nga minusi tek karoseria ose trupi makinës dhe shpresoj. And hopefully we have again 0 volt. Dhe shpresoj të kemi përsëri 0. And the next step, you have any idea what we are doing then? Atëherë kush është shapi tjetër si mendoni? Did we finish the measurement? Kemi përfunduar me matjet apo do bëjmë matje tjetër? This is a very, very important step, and many people who do the final examen miss this step and then they are failed. Atëherë keni parasysh se shumë persona kisha faza tjetër është shumë e rëndësishme dhe shumë persona kur bëjnë testet për të marrë licencën, gjithmonë e harrojnë. We have to check again if this instrument is still working right. Sërish duhet parë nëse instrumenti po funksionon siç duhet ta bëjë. Pra vazhdon të bëjë matjet e duhura. So for example, it gets broken while we do the measurement here because we have until 400 volt, for example. Se mund të ndodhë që instrumenti të prishet ndërkohë që kemi bëjë matjet, dhe mos të pjesa plusi kundrejt karrocerisë. Pasi mund të ketë qelluar që karroceri jetë qenë ngarkuar dhe të pas ka rënë në kontakt 400 volt. To be 100% sure that we did the right thing and we don't have any voltage on the system, we check this instrument again at the 12 volt battery. Dhe për të qenë 100% sigur që instrumenti ka funksionuar siç duhet, bëjmë rithërisht matjet te bateria e dytë. And when we are at this point, then we know for 100% that the high voltage system is deactivated. Dhe në këtë moment që sa bëjmë të fazë të fundit, e dim me siguri 100% që sistemi tensionit lartë është shkuar. So we change the sign at the car, so we put this sign, this now is written in German, but we will have it in Albanian language as well. Më pas vendosim të tabelë tek makina. Tabelat janë të përkthyer në gjuhë shqipe. Kjo është shkuar energjia elektrike. So that we can see here that the car is disconnected. Ja? Okay, you see here maybe here is a possibility to write down a name, and here we will write down the name from the responsibility who did the disconnection of the car. Dhe këtu kemi të shkruajmë që tregojmë me kuq, është mundësia që shtohet edhe emri i personit që ka bërë shkputjen e energjisë në makinë. To keep in mind, this can only do people who are high voltage technicians. Okay, so that's it. Another thing I want to show you, I searched the internet about information for disconnection of the Nissan Leaf. And I will show you a short video about it. So first we have to check if we have some tone, and then we can have a look at it. So the tone we don't need because it's German, I guess. So we can do it like this. I will explain what will happen. So we see here the first step, which means we have to mark the car, that it's an electric vehicle. Pra kemi fazën e parë që vendosim sinjalistika që kjo është makinë automjet elektrik. So here we secure that nobody can touch the car, nobody comes in the special area where the electric car is located. Sigurohemi që askush mund ta preki makinën, pra do thotë kontakti me makinën, nga persona e pa autorizuar. So here we see that he puts the key inside this box. Pra sigurisht e parë tek kutia e çelësave futet dhe çelësin e makinës. So normally we put it in our special box behind the wall. Zakonisht e vendosim tek kutia e veçantë që është gjithë në mur, ose vendosur në mur. So here we can see the minus pole. It's already there. Pra këtu shikojmë që është poli minus, që është montuar te batteria. Okay, here we will find the disconnection plug. Këtu do të jap priza për sa përket shkputjes. It's in the back of the car. There's one fault he's doing. Maybe somebody of you see this. What's he making wrong? It doesn't have the gloves. Pardon? It doesn't have the gloves. He doesn't need it now because he's only putting the stuffs away. He's not directly working at the disconnection plug now. He needs it later. No, later. Just a simple thing. No. Just a simple thing. No. Have a look here. The guy said that. One of the guys said that against the real.
Yeah, that's it. Pra That's vetëm it. problemi që ka atë rast është që ka unazën të vendosur në dorë. So if you work at cars, you never wear any metal accessoires. Pra, kryesore është që punon në makinat asnjë nuk do të mikë të bjerë. Okay? So he's not right working now at the disconnection plug. He just opens something to do. So we see here the disconnection plug. Aktualisht ai nuk po punon mbi pjesën elektrike. Pra thjesht poqi bulesa, pra nuk ka të bëjë punoj. Dhe në këtë moment, pasi të punojë mbi pjesën elektrike, atë vendos bën testimin e pajisjes që të rasa të rashë. Pra bëhet bllokimin e saj, bëhet pasi janë mekanike pompa. Of course, normally you does it with both gloves. Pra normalisht do të bëhet të dy doreza. So now he's working at the disconnection plug. Atëherë punon të për priza për shkëputje. And this one said that he didn't put the gloves for protection against sweats. Or the other gloves, or plastic ones. Yeah. Normally, if you work with a disconnection plug, you can put it here as well. But to be sure, to be 100% sure, you put it nearby the key from the car. Pra moment që punon me të prizas dhe shkputjes, atëherë mund t'i bani me vetë, por për qenë 100% sigurt vendosni një vend që do ta çelësë makinës. So that there's nobody able to use it and to reconnect the car Në again. mënyrë që mos ketë mundësi që askush tjetër ta përdorë ato ose të vendosë makinën përsëri punë. So there's one procedure he's going to show us now. This depends on the car. Normally there's no need to lift the car. Është procedurë tjetër që të po tregoj, zakonisht nuk është nevojë që të ngrihet makinën për punuar. But he does a special procedure now. What is he going to do? He's directly putting off the connection from the high voltage cables at the battery. Por procedura që po bën ai është shkputja drejt për drejt e kablave tension të lartë nga bateria. What we see, he is still working with gloves. Po shikoni që dy kohës punon me doreza. So now he can do the measurement if there's still some energy on the battery. He's using a special tool now. Aktualisht po përdor një mjet të veçantë që është AVL test. So we talked about this bus ball. Pra ne folëm për bus ballin. We have us here in school and we are going to work with it the next training week. This special equipment, it's from AVL. Atëherë është një pajisje tjetër që ne kemi këtu në shkollë, dhe punojmë ato javës në trajnim në radhas. Është nga kompania AVL. So this is a special software to check the measurements. Dhe kjo është një program kompjuterik i veçantë për matjet. So we follow a special procedure which is written in the software. Është një procedurë e veçantë që është parashikuar tek programi kompjuterik. And after that we have a written protocol that we did this procedure. Dhe pasaj është protokolli caktuar që shpjegon a kemi bërë procedurën siç duhet ta bëjmë. So this means we have a certified document that we had did the disconnection the right way. Dhe në këtë formë, pasi kalojnë bërë kontrollet e gjitha hapat, kemi dokument të certifikuar, ti ke dhënë gjitha hapat për shkputjen e energjisë. This is the big advantage of this special software. Dhe kjo është avantazhi kryesor që ka ky lloj programi. Here we see some special information. Here you put in your Then you see here, you first have to check the instrument to do like this. So the software tells you step by step what to do. Çfarë përpish të bërë? Pra, së pari bën testimin e tuskorit që është të dy kahat testojnë njëra me tjetrën, përpara nëse janë energji. And you see green, and then you can do the measurements. Pra, në momentin që ofte thotë që kemi bërë të çdo të dalë ishilja. First plus against minus. Pra lidhet plus e minuse. So 0 volt, and then minus against carrossery body and plus against the carrossery body.
Bëhet marrëdhënia ndërmjet plusit dhe karrocerisë, minuset dhe karrocerisë. Ky shkallë transmetimin nga batteria në motor elektrik. So it is a cable that transmits energy from the battery to the electric engine. Yeah, that's right, that's right. Yeah. And again at the end, the special plug, which is needed to use. Kjo është person që ka bërë trajnimin. Okay, so this is everything we need to know about this connection. Pra kjo është gjithçka që ne duhet të dimë për sa përket shkputjes së energjisë. So we're talking about 15 certified steps to do. Pra janë 15 hapa të certifikuar për kryerjen e kësaj procedure. And we're not only going to do this one time, Du ta bëjmë vetëm këtë herë, ta bëjmë rregullisht. we will do this, we are not going to do this 3 times. Pra du ta bëjmë as një herë, vetëm sot, ose as 3 herë. At the end of the training, if we want to end up here, at the end of next training week, every participant here in the room is going to do this, and I am going to control this if it's followed step by step. Secili nga ju do ta bëj vetë personalisht të gjitha hapa një nga një. Do të testoni nëse keni bërë apo jo hapa siç po se Okay. shkruaj.